Kate Middleton, në luftë me kancerin, fotografi mbretëror zbulon arsyen pse mbajti sekret. Fotografi mbretëror i The Sun, Arthur Edwards, ka deklaruar se sa shumë guximi është dashur Kate Middleton për të zbuluar publikisht se është diagnostikuar me kancer. Çfarë guximi do t'i duhet të gjorës Kate për t'i thënë botës se ka kancer? Tani e dim se vetëm arsye që ajo e mbajti sekret është për hir të fëmijëve të saj, tha ai. Kanceri është një fjalë që i frikson të gjithë dhe kimioterapia është një trajtim mjaft i vështirë dhe trupi duhet të jetë i fortë për t'u përballur me të. Kate ka shumë vullnet dhe vendosmëri, të cilën e kam parë nga afër që nga dita që fotografova për herë të parë, shtoi ai. Me mbështetjen e William jam i sigurt se ata do ta luftojnë. Pyes veten se si ndihen tani reporterët që bën pretendime kaq qesharake për këtë zonjë të mrekullueshme. Le të shpresojmë se ata të ndihen mirë dhe me të vërtetë të turpruar nga çmenduria e javës së fundit dhe me të drejtë. Tani ata e dinë se sa e rëndë ka qenë sëmundja e saj që nga janari shpresoi që çmenduria pas thashethemeve të egra dhe spekulimeve të egra të përfundoi në mënyrë që Kate të mund të jetë vetëm me burin dhe familjen e saj, ndërsa ajo të shërohet plotësisht në kohë, theksoi Arthur Edwards. Kur dëgjova lajmin dje, më ktheu në ditën kur bëra foton e tyre të fejesës, mbaj mend që e pyeta William pse u ndave me Kate. Ai tha, sepse duhet të isha i sigurt. Unë dua që kjo martesë të zgjasë për gjithmonë. Duke punuar me çiftin për fejesat mbretërore, shoh që dashuria e tyre është e vërtetë. Mënyra se si ata gjejnë gjithmonë kohë për të kthyer, buzëqeshur me njëri tjetrin dhe për të bërë biseda të vogla sekrete, më kujton mbretëreshën me dukën e Edimburgut, martesa e të cilëve zgjati 7 dekada. Kjo dashuri e vërtetë mes William dhe Kate është ajo që do t'i mbajë ata të bashkuar përmes kalvarit të saj dhe aventurës së saj me kancerin, shtoi fotografi mbretëror.